Pjesa e repartit e emergjencës në spitalin e përgjithshëm të Ferizajt për pak ditë do të renovohet në pjesën e dyshemes dhe për këtë arsye për disa ditë tu nuk po ofrohen shërbimet e përditshme. Drejtuesit e spitalit këtu shumë thonë se nga e premtja, stafi mjekësor po jep shërbimet emergjente në pjesën e emergjencës primare dhe apelojnë tek qytetarët që të kenë mirë kuptim për pak ditë. Emergjenca e spitalit të Ferizajt përkësisht për një periudha fotit 5 deri në 7 ditë, jemi duke i kry një renovim i cili është shtrimi i dyshemes me linoleum dhe për shkak të këtij projekti të fituar nga SHSKK-ja ka qenë e domosdoshme dhe imediate për të kryer deri në periudhën para vitit të ri dhe në bostin njoftimi kërkojnë nga qytetarët e Ferizajt me region që ne përkohësisht shërbimin nuk i kemi ndërprerë, por vetëm kemi kaluar në urgjencën e qendrës së kryesore të mjekësisë familjare dhe andej është stafi jonë dhe kërkojmë mirë kuptim për këtë periudhë të shkurtë kohore. Puna është duke ecë në rrjedha normale, mirë po është duke gjithmonë duke pas mirë kuptimin nga stafi i qendrës kryesore të mjekësisë familjare, për arsye se ja kemi ngushtu hapësirat e tyre dhe ata përkohësisht kanë dalë në hapësira tjera derisa na ta kryjmë këtë procedurë, që shfrytëzoj rastin për t'i falendëruar për mirë kuptim. Shërbimet janë të kryer të gjitha, mirë po nuk është ai komoditeti dhe hapësira e duhur për mbarvajtje të Mirfield, mirë po është periudhë e shkurtë kohore, ndërsa si shërbime kryhen të gjitha shërbimet. Ndërsa në lokalet e emergjencës primare, mjek dhe infermier potencuan se me vështirësi po jepen shërbimet emergjente, por kjo gjendje do të zgjas për pak ditë. Ndërsa potencojnë se në përgjithësi në këtë shërbim vijnë edhe shumë raste që nuk janë emergjente, por që popullata ende nuk ka një vendisim për këtë ngarkesë. Ne më janë për drejtërisë së premton, që su nuk me fillu në renovimi i dyshemes së emergjensës, së shërbimit emergjent në Spitalin Ferizajt, dhe jemi transferu këtu në shërbimin urgjensës. Këto është dy fish luksi më i madh i pacienteve. Është hapësira çdo të pak e mjaftueshme, por kur përzihen di shërbime atëherë pak edhe shkon ndoshta puna jo si duhet, po mundohemi së bashku me kolegët e shërbimit emergjent primar të kryej punën të që në takojnë. Po i kemi, ato i kemi transferuar prej shërbimit emergjent të spitalit regional. Me shërbimin e primar bashkunohemi çdo të pak i fuzionojmë këto mjetet që i kemi dhe i kemi punë që në takojnë. Drejtuesit e spitalit të përgjithshëm të Ferizajt thonë se ndonëse në planet afatgjate po punohet në krijimin e hapësirave tek spitali i ri, por që intervenimet si këto janë të domosdoshme për të krijuar ambiente më komode për pacientët që kërkojnë ndihmë këto derisa të dilet në spitalin e ri. Ne planifikojmë në vitin 2021 të dalim në këtë hapësirë dhe na nuk mund t'i lajmë qytetarët tonë pa investime dhe pa kushte adekuate për dhënien e shërbimeve. Kjo nuk është ajo ne të cilët dëshirojmë, për arsye se për neve është më së pari pacientin në qendër, ndërsa procedurat tjera, do me thonë, na i zhvillojmë karshi mundësive të cilat i ofrojmë dhe i realizojmë. Mirë po, investimet të mdoja, kapitale, atë nuk i realizojmë këtë spital, edhe pse tash së fundi ne kime mujtër të thithëm disa investime kapitale në vlerat të mdoje, mirë po duke ditur që kemi dalë në hapsirat e spitalit të ri, ato i kemi refuzuar, ndërsa këtu janë investime të vogla, të cilat edhe ashtu e ka një kozgjatje të shkurt kohore, 2 vjeqare, 3 vjeqare, kështu që për neve është me rëndësi e curia dhe mbarvojtja e punës të jetë normale dhe adekuate dhe konform, dhe më thonë, specifikat të cilat i duhet t'i gëzoj pacientit. Numri i pacientëve që kërkojnë ndihmë në emergjencën e Ferizajt në kuadër të spitalit është rreth 100 dhe aktualisht shërbimi ndaj tyre është i kompletuar me aparatura dhe material tjetër harxhues.